Në ditën e dytë të vizitës së tij në vendin ton, presidenti Maqedonas Branko Crvenkovski ka takuar kryetaren e parlamentit Josefina Topalli dhe i është drejtuar me një përshëndetje deputetëve të kuvendit. Presidenti Maqedonas ka nënvizuar se zgjidhja e statusit të Kosovës do të jetë në funksion edhe të stabilitetit të rajonit. Veruame dhe ka rëshqenje të za statusot në Kosovë. Besojmë se vendimi për statusin e Kosovës do të respektoj vullnetin e kytetarve dhe principin e pandashmëris dhe mos bashkimit me shtetet të tjera. Besojmë në pjekurin e udhejshve politik në Beograd dhe Prishtin. Do e përshëndesim vendimin e pranueshëm që do të dalë nga këto bisedime dhe do t'japim kontributin tonë në këtë drejtim. Në kuadrin e projekteve të përbashkëta ekonomike tregtare euroatlantike, zoti Crvenkovski ka kërkuar angazhimin e deputetëve për korridorin 8 si një projekt me rëndësi politike. Isto taka, so pravo očekujeme od Evropskata komisija... Me të drejt në presim nga Komisioni Europian të përfshik të korridor në rjetin e korridorve pan-europiane dhe të regoj se beson ashtu si ne në të ardhmen ton europiane. Në këtë kontekst, më lejonit përmend dhe projektin në aftësillësit AMBO. I projektot në naftovodot AMBO. I drejtuar nga kryetaria e kuvendit, presidenti Maqedonas është përshëndetur me deputetët e opozitës, ndërsa më parë kishte marrë nga kryetari i bashkisë Edi Rama çelësin e kryeqytetit. Pasi është njohur me transformimet e ndodhura në Tiranë, presidenti Crvenkovski dhe kryebashkiaku Rama janë dalur në shkëmbimin e mendimeve mbi procesin e decentralizimit, një proces që në një shtet multietnik si Maqedonia shërben për të krijuar një bashkëjetesë harmonike.